Ditën e martë në orën 17, Këshilli Bashkiak Durrës do të mbajë mbledhjen e tij të radhës në sallën e Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu, duke zbatuar protokollin e sigurisë të institucionit për masat e marra kundër COVID-19, sipas udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Në rendin e ditës janë përcaktuar 8 projekt vendime. Konkretisht, 1. Miratimi i familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin qershor 2020. 2. Miratimi i buxhetit shtesë të Bashkisë Durrës për vitin 2020. 3. Miratimi në rezolutës mbi marrjen e masave të veçanta për shkak të situatës së krijuar si rezultati pandemisë së shkaktuar nga COVID-19 për parandalimin e dhunës në bazë gjinore. 4. Miratimi programit të punës së Këshillit të Bashkisë Durrës për periudhën korrik 2020-2020. 5. Miratimi paksimit të ardhurave të vitit 2020 të Bashkisë Durrës në shumën 750.000 lekë dhe kthimi kësaj shume organizatës jo fitimprurëse World Vision Albania. 6. Miratimi përdorimit të fondit prej 1.050.000 lekë pa TVSH për blerjen e dy tuneleve dezinfektues të cilët do të vendosen në hyrjen kryesore të Bashkisë Durrës dhe Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu. 7. Informimi i Këshillit Bashkiak mbi raportin e monitorimit të zbatimit të buxhetit të Bashkisë Durrës të vitit 2019. Dhe 8. Miratimi kryerjes së shërbimit të pastrimit të njësisë administrative SUKS nga operatorët ekonomik. Komisioni do të shqyrtojnë më parë projekt vendimet, të cilat më pas do të paraqiten për miratim në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Kjo është mbledhja e parë pas periudhës së izolimit si pasojë pandemisë së COVID-19, që nuk do të zhvillohet me mjetet e komunikimit elektronik, por do të rikthejë anëtarët e Këshillit Bashkiak në sallë, ku është përcaktuar si mjedis i përshtatshëm ai i Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu.